Krejt pran administratës tatimore. Dyqanët që shesin telefon dhe pajisje të ngjashme, po i ikin tatimin ndaj shtetit. Nuk ofrojnë fatura për shitjet në çmime të larta, e madje edhe japin pajisje jo origjinale, e që deklarojnë se janë origjinal. Një nga këto dyqane është edhe Mani Mobile Shop, përvojë të keqe me të cilën pati edhe vet ekipi i Tribuna Channel. Nuk ju ofrua fatura, e pas dy javësh ju desh të blej adapter të ri në dyqan tjetër, edhe pse e ndërroi atë. Kur ekipi shkoi me kamer për të pyetur pse nuk lëshojnë kupon fiskal, u munduan të arsyetojnë. Por para kamerave nuk pranuan të flasin. Madje kontrolloi gazetarën nëse po incizonte kur shkoi të pyeste pse nuk lëshojnë fatura. Ekipi posedon data dhe gjithçka mund të shihet edhe në kamerat e lokalit. Shumë qytetarë vazhdimisht ankohen se nuk po jepen kuponat fiskal. Lumnie Gubetini, e cila ka ardhur për pushime në Kosovë, tregon për Tribuna Channel se si shumë biznese në vend, por edhe në Mobi Shopa, mallin po ja shesin pa kupon fiskal. Po, më ka ndodhë, ku mble telefonave s'mi ka jep kuponin fiskal s'ma ka ndonë. Një gjithë të tilë po e thonë dhe qytetarë të tjerë të cilët mes tjerash po e bëjnë fajtor vetëm për këto mashtrime. Ka ndodhë e ku mble, po më ka thonë se ke marrë, po faj ka qenë edhe të unë, do thotë që faj ka qenë të Mobi Shopi, faj ka qenë të unë që ja ku kishme dhe nuk e kupit kuponin fiskal me marrë. Ka ndodhë sa që ku mble telefon, kur s'ku marrë kupon fiskal, edhe s'ku më reagu hitë neutral. Po, më ka ndodhë disa herë, ku mblej produkte, e në më bachoma, më pas njerë nuk kanë qu kupon fiskal edhe nuk kanë kërku asë njerë. Kjo u dëshmua dhe gjatë një ulumtimi në teren të ekipit të Tribuna Channel, ku shitësit të Mobi Shopit nuk ju kujtua kuponin fiskal, derisa gazetaria kërkoj vetë. Po, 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 Si pas administratës tatimore të Kosovës, janë 161 biznesa aktive, të cilat janë deklaruar gjatë vitit 2017, por që pohojnë se është problematike identifikimi i numrit të sakt i tyre dhe i deklarimit të shitjes që bëjnë. Në Prishtinë duke përfshirë tri zona janë 71 biznesa aktive të deklaruara, prej tyre vetëm 59 paguajnë tatim me vlerë 92.497 euro gjatë vitit 2017. Ku në tërsi janë vetëm 161 biznese, ku prej tyre vetëm 135 kanë paguar tatim gjatë vitit të kaluar. Ndërsa si pas Agjensisë së Regjistrimit Bizneseve të Kosovës janë 1250 biznese të regjistruara në Kosovë, ku prej tyre 542 janë vetëm në Prishtinë, por që të njëjtit nuk kanë informacion se sa janë vetëm Mobi Shopa të regjistruara si biznese. Kjo klasë përfshin shitjen me pakicë të artikujve të tjerë nëpërmjet tezgave apo trezeve, siç janë qilimja dhe stazët, librat, lojrat dhe lodrat, pajisjet shtëpiake dhe elektronika e konsumatorëve, incizimet muzikore dhe videot. Tribuna Channel mes tjerash kishte raportuar edhe për rastet ku qytetarët po mashtrohen edhe në çmime, pikrisht në kupona fiskale.